Yes, sir, Jay. Yes, sir. Urim Josefçiyen Zhuma. Nashtë gjendër shumë. Vjetë në vjeshtë e kaloj kufirin. Lumë, ky është burimi. O, ju qenë kini burimi. Më kanë folur shumë për ju. E krytë studimet. E kryo edhe specializimin. Tash është mjek i syve. Kodroni. Juroj sukses. Faleminderit. Shoku Lumë është agronom. Vjetë në vjeshtë. Iku prej anajtena. Agronomet janë mësët e nevojshëm në rrethin tonë. Punoni në kooperativë? Falemnes, nuk e pi. Ende nuk e kanë dhënë punë këtu. Si bën kështu? Njëri me fakultet. Nuk më rrinë ata kry fakultetin. Si do që të jetë? Urdhërani. Ndaj Lumës nuk po të regojnë kur farë kujdesi. Vetëm java një banes mjaftë të mirë. Edhe pa rogë, edhe pa punë. Puna japin, sa të jisim gjallë. Gati çdo ditë Lumë kujdeset rrëth kopshtit tonë. Që më lohëm në punë. Të bisedojmë rrëth kësaj. Me detë, dema si apriti dasme djalit. Si kur të kishte ditur, të lua e mirë gurt. Sa të kishte me ne gjallësht nëshë. Jemi të mallkuar, vetëm të këqijat në vijen bi kryet. Kështu e ka politika. Aja është loj me zjarë, kush nuk luar mirë, vjen të edhe vijet. Jo kujtoni se unë nuk di kush jeni dhe përse kene arën këto. Ma mirë qauni dhe shkani. Nuk këleja që të prishë tasë ma një pitim me provokime të tjela. Kështë më prekë. Që ca ullis, mos e merët si rizisht.